Shkolla Jusençela në qytetin e Durrësit është një nga shkollat ku të rinjtë përgatiten profesionalisht, duke qenë se Durrësi është një qytet turistik dhe numri i restoranteve dhe bareve është rritur ndjeshëm. Degët që preferohen më tepër nga të rinjtë janë kamarier, guzhinier, pasticier e shumë të tjera. I pranishëm në këtë shkollë ishte ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj, i cili në fjalën e tij u shpreh: "Do të marrësh vendime të rëndësishme për fëmijën tënd, zakonisht do të bësh atë që bëjnë gjithë tjerët. Pa nëse gjithë tjerët i çojnë fëmijët nëpër universitete ose në gjimnazet përgjithshme, gjithmonë prindrit janë me dyshje. Ti mësoj fëmijës tim një zanat, diçka me cilën do të jetoj dhe do të siguroj jetën, apo ti siguroj fëmijës tim një diplomë. Më vjen mirë që gjithë prindrit tuaj kanë marrë vendimin e duhur. Dhe më vjen mirë që gjithë prindrit tuaj ju kanë çuar në shkollë profesionale sepse është e vetmja që garanton punësim në kushtet e një tregu që kërkon më shumë njerëz që din zanate sesa njerëz që din diploma." Ajo që vjet re është se duke mos patur mundësi të tjera punësimi, një numër i konsiderueshëm të rinj, djem dhe vajza, i drejtohen kësaj shkolle profesionale për të diplomuar në një degë të zgjedhur prej tyre.